teksa kanë kaluar 3 muaj që nga koha kur qeveria, në përmjet paketës së rezistencës sociale, ofroi bonusin e përkrajës për disa kategori, por muaj qeshor, pensionistët i gjeti pa mbështetje. Por pas muajt qeshor, pensionistët u gjetën sërisht pa mbështetje. Rritja e çmimeve nuk njëtë ndalur në vendin tonë. Ata që e ndjejnë më shumë janë pensionistët dhe shtresat në nevoj. Të ardhurat që marrin nuk u mjaftojnë të sigurojnë mbijetesën. Vetë moshuarit në Elbasan shprehen prej Gnatia News se kanë nevojën e zgjatjes së paketës së rezistencës sociale. Sipas tyre, nëse qeveria ndaloj paketën e rezistencës sociale, duhet njëkohësisht të rrisje dhe pensionet, pasi situata për to është e papërballueshme. Do vetë se sot tira nga pensioni që ka zotërinë, prapë se dina. Çfarë mendimi keni lidhur me këtë? Është gjë e kokë. Ju doni që të vazhdoj sërisht paketa? Ne duam, me qenë se u bën kandidat, tash pensionet që më të larta, si të pagojmë zotërinë. Si për të gjë, ne jemi më ke shtresa më e dobët. A mendoni që mos mbaroj paketat, dëshironi që ta keni sërisht apo? Ashtu. Më e di, në gjahat. Çfarë kërkoni? Kërkoni në pensionat. Nuk kalohet pensionin në 178. Por ditët e fundit, qeveria është duke përfunduar një tjetër paket ndihmë sociale që synon të mbështesë qytetarët në kohë krize.